Vi prej Klinës, studimet universitare I vazhdoj në fakultetin teknik apo në fjak. Është viti I parë? Është viti I parë jam. Si jo duket jeta në konvikt? Ok, jeta në konvikt më duket shumë e përshtatshme për studenta për shkak të natë vitit parë, pasi që si shoqënim për shkak të mund të nxon shumë lehtë edhe këtë jeta në njëjtën fazë atë studimeve. Edhe shumë mirë, edhe me nxën e kena këtu ofër, do të thonë gjithçka është shumë e përshtatshme për neve. Por kushtet që ka konvikti janë gogja të mira, më të mira se që prisja, këtu ka gogja hapsirë, do thoja unë, hapsirë për të studiuar, hapsirë dhe mundësi për të mësuar, ndryshe që jam mësuar më përpara. Kanë në studentëve posedon prafërsisht 4.000 studentë, të cilëve u ofranë në vestrejnë dhe u shtemë në mendën e tyre.